Ju nuk jeni personi vetëm që keni vështërsi ta zgjidhni profesionin tuaj. E këto momente do ndodhin shumë herë derisa do t'ju formojnë drejt përcaktimit tuaj. Mirë po, brenda një sekondi diçka ndryshoi tek ju. Në fushën e biznesit, drejtësisë, turizmit dhe hotelierisë, agrobiznesit, arteve. Universiteti Haxhi Zeka, i gatshëm për ju.